Drejtor i SSKUK-s në studion tashmë mua është doktori, faleminderit shumë që erdhat në emisionin frontal. Përshëndetje, faleminderit edhe juve për ftesën. Faleminderit që pranuat të vini dhe të diskutojmë për shumë tema që lidhen me SSKUK-n, por edhe me institucionet tjera të shëndetësisë, aq më tepër kur po ka kritika të mëdha kanë përshtypjen, sidomos për listat e pritjes. Po absolutisht, gjithmonë me kënaqësi vim, ju e dini që SSKUK-ja besoj ka qenë një ndër institucionet më transparente në kuptim të komunikimit me qytetarë. Dhe këtë prezenca juaj e dëshmon këtë. Faleminderit gjithsesi, dhe këtë e ka bërë mendimin e juaj, mendimin e medjave, prandaj po shëzoj rastin t'i falenderoj edhe mediat që na kanë përcjellë në punën ton tash, sa kohë sidomos në menaxhimin e pandemisë, pasi është një emergjencë botërore shëndetësore. Sa i përket listave të pritjes për të marrë shërbime të ndryshme pacientët, mund t'ju them me kompetencë dhe përgjegjësi që jemi duke adresuar me seriozitetin më të madh dhe tashmë madje kemi filluar të shohim edhe rezultatet e para në këtë drejtim. Megjithatë, më lejoni t'ju them që listat e pritjes nuk janë krijuar vitin e fundit, as dy vitet e fundit, por listat e pritjes kanë ekzistuar që prej vitesh në nivel të spitaleve tona dhe të SSKUK-s, pra në nivel të shërbime spitalor, klinik universitar. Çdo mend se pandemia COVID mund të ketë ndikuar në disa raste të caktuara për të rënduar pak më shumë këto listat e pritjes. Pak më shumë, a shumë më shumë? Jo, unë do t'ju them me shifra konkrete, me raporte zyrtare, pasi tashmë unë kam ngritur një komision profesional në nivel të SSKUK-s, i cili është duke hartuar planin detal të veprimit për të adresuar këto listat të pritjes. Madje në objektivat e mia të punës për vitin 2022 në SSKUK, në mesin e 8 objektivave, objektivin e dytë kam pikrisht adresimin e listave të pritjes dhe synimi ynë është që brenda këtij viti në shumicën e klinikave, në shumicën e shërbimeve të reduktojmë, pra të zvoglojmë të listë pritjes në 50% brenda vitit 2022, që nuk kupton edhe zvoglimin e numrit të pacientëve, po edhe shkurtimin e kohës së pritjes për këto lista. Sa është koha e pritjes për shembull për koronarografi, se s'po më jemi të thonë? Po, tash, më lejoni t'ju sqaroj sa i përket edhe koronarografisë, po edhe operacioneve në zemër, pasi janë dy fusha të ndërlidhura për sa i përket shërbimeve. Ne kemi bërë një analizë të punës, në fakt të statistikave, sepse puna dhe raporti punës përfshin shumë elemente, po një analizë thjesht statistikore rezulton që në vitin 2018 janë realizuar 2517 koronarografi kur s'ka pas pandemi, në vitin 2019 3335, ndërkohë që në vitin 2021, pra vitin e kaluar, kur kishim madje dy valet më të ashpra të pandemisë, janë realizuar 2524 koronarografi që nuk kupton prafërsisht njëjtë son vitin 2018, madje 7 më shumë. Ndërkohë që në këtë periudhë të vitit 2022, në tremujorin e parë, janë realizu rrëth 800-795 koronarografi, që nëse vazhdojnë me këtë ritëm, atëre rezultant që dere në fund të vitit mund të kalojmë shifrën prim bi 3.000 koronarografi. Edhe se përket stentimeve, në 3 vitet e kaluara, 2018, 2019 dhe 2020, mesatarisht janë rrëth 1630 stentime. Konkretisht, vitin 2018 janë 1663 stentime, 2019, 1638, ndërkohë që në vitin 2020 ne janë realizuar 2258 stentime, pra rezultant që janë më shumë gjatë vitit të pandemis, ma dje se sa në dy vitit kur s'kemi pas pandemis. Jo, po fisni për ato, sa e në kry, mirë po, sa kanë qenë kërkesa? E, pikrish këtu duhet të kuptojmë që këto lista mund tjenë rezultate edhe i rritjes së nevojës së qytetarve për të bërë egzaminimet të tila. Pra duhet të shohim sa janë reale këto kërkesa, dhe sa munden kapacitetet tona spitalore të ofrojnë të shërbime. Mos të harojmë në nivel të shërbime spitalore, në nivel në institucione publike, ne kemi në dispozicion dy aparate të koronarografisë dhe me këto dy aparate realizohen të gjitha këto shërbime. Edhe të operacionet në zemër, në kardiokirurgji, mos të mbeten bërç, në vitin 2018 janë realizu 212 operacione, në vitin 2019 307, ndërkohë që në vitin 2021 252 operacione, pra më shumë se në vitin 2018-50, pra nuk është që është ndalë puna, madje është punu me vlim dhe me kapacitete edhe më të mëdha se sa vitet kur s'ka pas pandemi. Dhe në tre mujorin e partë të këti vite, janë realizu 92 operacione në zemër të hapër. Pra që nëse vazhdojt me këtë trend, rezultant që mund të arrim shifrën dere në 400 operacione në zemër të hapër gjatë vitit 2022,
që do të ishte gati dy fishi i vitit 2018. Pra këto shifra, unë besoj që njërën më të mirë dhe më shkencori demantojnë të gjitha lajmet të cilat flasin që janë rrit, janë smadhu lisat e pritjes e tjera tjera. Mund të ketë kërkesa shumë atë mdoja të qytetarve, është çështje tjetër, pastaj nivelit profesional për të diskutuar nëse sot dikush ka nevojë për me bëni domethënë shërbim në koronografi. Sot ka nevojë. Kur mund e kryen ai çat shërbim? Po, masove. Vetëm t'ju them, çdo rast i natyrës urgjente dhe emergjente e kryen më një herë. Por ato nëse të cilat rrezikohet jeta shëndetit të pacientëve, ajo do të realizohet më një herë. Por nëse nuk është vendimmarrje e kolegëve që merren me atë fushë, sepse nuk jam specialisti i asaj fushe, dhe janë ata të cilët vendosin nëse një pacient ka nevojë patjetër të bëhet brenda 2 orëve ose më një herë ose brenda 24 orëve ose brenda javës së parë. Pse mos mund vëllëm brenda dite ai, edhe nëse nuk kanë rrezik. Për shkak që kërkesat janë shumë të mëdha se sa kapacitetet me të cilat mund të punojmë. Nëse nuk kanë rrezik dhe mund të shtyhet sa është ai kohë që duhet të pres. Krisisht varet nga indikacionet që i vendosin mjekët. Unë nuk mund të them sepse një pacient mund të presë më shumë. Jo se po shkuj më që me muaj të tërë presin. Ju thojnë, si më thonë, nëse kanë shku sot, i thojnë hajde mas 2 muajve. A nuk ka shumë? Po tash mjekët e vlerësojnë nevojën për një, mos të harrojmë. Mjeku ka vlerësu fillimisht kur e ka rekomandu me shku në atë repartë. Më thonë, mjeku ka konstatuar që do të më bo ai shërbim. Janë disa nivele të indikacioneve dhe disa nivele të mjekëve të cilët vendosin për të realizuar një intervenim të tillë. Mos të harrojmë, askon botë për shembul nuk ka që pacientit të shkoj drejte prej mjekësis familjare të azam edhe të bëj një rezonancë ose të vendos indikacionet për një... Por askon botë nuk ka që presin 2-3 muaj? Jo, ka. Ka, edhe për shërbimet e tjera që presin, jo, të lutem. Ka, sepse ne i shohim edhe analizojmë të gjëra, mirë po për sërës, ajo që është rëndësishme të thuhet, asnjë pacientit të cilit i rrezikohet jeta për shërbime të tilla nuk pret dhe realizon me njëherë atë shërbim. Tash ne jemi duke adresuar në mënyrë shumë të themi kështu profesionale këtë çështje. Janë duke u bërë investimet edhe në spitalin e Prizrenit, sepse unë besoj që më shumë janë të interesuar qytetarët të presin dhe të shohin cilat janë planet tona për me adresu këtë çështje, pra sa i përket koronografisë, është duke u bërë investimi në ndërtimin e spitalit të Prizrenit, ku atje do të bëhet një laborator i kateterizimi, si quhet, dhe në të ardhmen planifikojmë që këto shërbime të realizohen edhe atje dhe në mënyrë që të zbutet sa do pak nevoja për këto shërbime. Dhe më lejoni t'ju them edhe një gjë. Është hera e parë që SSKUK është duke trajtuar listat e pritjes në mënyrë, themi kështu, institucionale dhe me një qasje gjithpërfshirëse. Unë kam kërkuar dokumente dhe nuk kam arritur të gjejë që ndonjëherë listat e pritjes për gjatë këtyre viteve janë adresuar në mënyrë të tillë. Për këtë arsye kam pasur të nevojshme të themeloj një ekip profesional, së pari do të bëj rishikimin, revidimin e këtyre listave, të shohim sa janë realist ato lista, sa janë të vendosura indikacionet në mënyrë profesionale dhe cilat janë mundësitë për të adresuar. Ana duhen më shumë, mos harrojmë, ana duhen më shumë anesteziolog, ana duhen më shumë instrumentare, ana duhen më shumë atë material shpenzues mjekësor e tjera tjera. Dhe për këtë është interesuar mjaft shumë edhe ministri dhe për të treguar nga dëshmërinë edhe të ministrisë, madje njëri nga zëvendës ministrat e ka caktuar edhe pikë referente ose koordinator për të hartuar këtë plan të veprime detaj për eliminimin e listave të pritjes në nivel të shërbimit spitalor klinik universitar. Por kuhen nuk arrita ende mi kuptu sa është ai kohë e pritjes në një rast që nuk është rast urgjent, por me gjatë... Unë e kam të pamundur të them saksisht një muaj apo dy muaj, besoni për shkak se krisisht do të mvaret nga mjekët të cilët e vizitojnë pacientin dhe të cilët për para koronografisë bën edhe shumë analiza të tjera. Ose rekomandojnë me shku në privat? Nëse rekomandojnë me shku privat dhe është i natyrës urgjente, atëherë bëjnë gabim, madje bëjnë shkelje etike dhe shkelje të detyrave të punës, për shkak se aparatet... Kjo është bërë, realisht edhe bëhet, mirë po a është dënuar ndonjëherë ndonjë mjek pikërisht për këto? Për çdo shkelje, çfarë do të quoftë natyre, shërbimi spitalor klinik universitar është një institucion i madh, është organizatë e madhe dhe buxhetore dhe me resursën e njerëz, i ka mekanizmat e vet institucional, bazë ligjeve në fuqi, ka komisione disiplinore, komisione të ankesave dhe çdo ankesë që vjen qoftë nga qytetarët, qoftë nga pacientët, qoftë nga brenda vet stafit për të tjerët, shërtohet në nivel të komisioneve dhe këto komisione janë meritore dhe janë
kompetente për të vendosur për masat disiplinore. Një kolegë imi gazetar po më pyet që është vërtet që janë rrit lista të pritjes për koronografi për shkak se është prish një aparat. Tash aktualisht njëri nga dy aparatet i kemi në defekt, në prishje, janë kontaktu serviseret dhe kemi që brenda kontratës ekzistuese pritet që shumë shpejt të kthehet në funksion edhe aparati i cili për momentin është në defekt. Ai personi që ka gjendjen emergjente, gjendjen rrezikshme shëndetësore, çka bën tash kur aparati është i prerë? Është aparati tjetër, sepse tash i kemi dy aparate dhe realizon më njëherë në aparatin tjetër. Apo do të pres? Jo, nëse është urgjent nuk pret. Qeni të bindur që nuk pret. Asnjë rast urgjent. Gjeni ndonjë rast që ka qenë natyrës urgjente dhe që ka prit, dhe unë ju siguroj që do të marrim masat të cilat janë fuqi për këndo qoftë. Ndërkohë, një rast pikrisht me që po flasim për, për këto punën në QKK, dje në kalembru një rast në kardiokirurgji. Personi nuk është operuar, përshkak se anesteziologus ka dosht një krypunën. Gazeta Ekspres është marrë me këtë rast, nuk e dini se keni pas rast të lexoni, si ka mundësi që një anesteziolog të ndërprej komplet punën e një klinikë ose reporti? Unë ju thash pakëz më herët që se cili punëtor në QKK duhet të përmbush kontratën e vetë punës. Të gjithë e ka një kontratë të nënshkruar me institucionin tonë dhe janë të obliguar të përmbushin. Në çdo rast, kur vrejet shmangje nga kryra detyrave nga kushdo qoftë, atëherë ne marrim masa. Unë inkurajoj edhe këtë rast, edhe të gjitha rastet e tjera, kur ka gjërat të tila, le të paraqesin ankesë. Është komisioni ankesave pranë administratës së SHSK KK-s dhe ju siguroj që në afatin më të shkurtër dhe më të shpejtë mundshëm do të marrin përgjigje dhe do të njoftohen se çka ka ndodhur. Nuk ka të drejtë askush, as anesteziolog, edhe pse anesteziologët janë në numër shumë të vogël, janë kadri më deficitar, më nevojshëm që tani për tani i duan SHSK KK-s, pa marr parasysh këtë, nuk ka të drejtë asnjë mjek as më tepër anesteziolog që të refuzojë ta kryejë një detyrë caktume. Por kjo ka ndodhur dje, madje e ka konfirmuar edhe vetë drejtori i këtij raporti, por habia ka qenë se drejtori kur e kanë kontaktuar gazetarët ka thënë që mos keni çfarë me kontaktu, kontaktoni anesteziologun. A nuk ka autoritet drejtori i një raporti ose një klinike mbi anesteziologët, mbi doktorët? Shikoni, unë çka mund t'ju siguroj këtu, mund t'ju siguroj që do ta shqyrtoj këtë rast. Do të shofak është paraqitur ankesë zyrtare pranë komisionit dhe me shkrim qysh nesër mund t'ju kthehemi përgjigje se si ka ndodhur rasti. Sa i përket autoritetit dhe menaxhimit, secili drejtori i klinikës ka autoritetin dhe kompetencat mbi mjekët të cilët i ka në menaxhim. Këtë rast anesteziologët i përgjigjen drejt për drejt drejtorit të klinikës së anesteziologjisë dhe mjekimit intensiv, ndërkohë që kirurgët i përgjigjen drejtorit të klinikës kirurgjisë ose klinikës përkatësëse. Duket se ka mungesa në anesteziologëve, për ato dhe janë lasdruka pak. Unë nuk isha thonë që janë lasdru, mund të ketë asnjëherë unë nuk e përjashtoj mundësinë që të qoftë anesteziolog, qoftë dikush tjetër, mund të ngjitet ndonjë që ka pak në qeft, nëse mund të themi ashtu, të shmanget nga detyra ose të provoj nëse mund të themi ashtu, të bëshnoj kryerjes së detyrës. Mirë, po ju siguroj që pjesa më e madhe e punëtorëve kryen me nder punët e veta. Unë besoj që menaxhimi pandemisë COVID, edhe këto shifra madje që i tham, këto janë bërë nga këta anesteziolog. Shikoni, mbi 33.000 operacione që janë bërë në nivel të SHSK KK-s, nuk bëhen vetëm nga një mjek, bëhen nga një punë ekipore. Dhe që prej që kam marrë detyrën e drejtorit të SHSK KK-s, çdo herë kam promovu dhe kam insistu në punë ekipore. Nuk mund të bëj kush vet asgjë, asun s'mund të bëj vet kush gjë, s'mund ta menaxhoj. Prandaj, sidomos tek operacionet, duhet ekip, të paktën dy kirurgë gjithmonë, duhet anesteziologu, duhet instrumentari, duhet sterilizimi të funksionojë me rregull, duhet pra të gjitha hallkat e sistemit të funksionojnë në mënyrë që të adresohen në mënyrë temi profesionale dhe serioze. Dhe për këtë arsye, po përsëris, unë e kam pa që është e nevojshme që listat e pritjes ma në fund të adresohen në mënyrë gjithë përfshirëse dhe profesionale. Qa po ndodhë me drejtorët e klinikave, të cilët janë aktualisht disa nga ata me ushtrus dhe tyre? Aktualisht kemi numër të vogël të klinikave me ushtrus dhe tyre. Në fakt, kemi filluar vitin e kaluar përgjigjen e drejtorëve të rinë dhe planifikojmë ta përmbyllim shumë shpejt brenda këtij 6 mujori.
për sa i përket përgjedhjes së drejtorëve të klinikave dhe drejtorëve të spitaleve të përgjithshme, po të gjitha njësive për bërse të SSK Kukës. Është madje këtë më kanë thonë edhe kolegët e mi dhe disa nga ata që ende janë ushtruës detyre ose që kanë marrë pozitat, që pothuajse është hera parë që në SSK Kukë do të arrihet që të gjitha klinikat dhe spitalet të bëhen me drejtor dhe mos të mbesin me vite të tëra me ushtruës detyre të drejtorëve. Është për të ardhur keq se si klinikat tona, spitalet ose shërbimet të caktuara në nivel të reporteve kanë funksionuar me vite të tëra me ushtrues detyre. Pra është një proces i rregullt. Të gjithë këtyre drejtorëve që ju kanë shpallë konkursit, ju ka skaduar mandati, kontrata, dhe vetëm pasi të skaduat kontrata, ne shpallim konkurse. Vlen theksohet se asnjë drejtorit nuk ju ka ndërprerë kontrata, nuk ju ka ndërprerë mandati në gjysmë ose në fund, por ju ka skadu kontrata, të gjithë jemi me mandat, atë në fund fundit edhe unë jam me mandat, pra ndaj kështu duhet ta kuptojmë këtë proces. Mm. Për stafin shëndetësura, po keni të lashe se flitet tash e sa vite për largimin e mjekve nga Kosova, si është që Kukëja në këtë relacion? Se përket stafit shëndetësor, do të ndaja në dy pjesë, në stafin e mjekve, ku qëndroj më mirë si që Kukë, ndërko që nuk janë mirë disa spitale dhe disa sidomos reportet të veçanta, për shembul, anesteziologët definitivisht janë kadri me deficitar, pashtu kemi nevoj për më shumë internist të përgjithshëm dhe mjek të emergjensës në spitalet e përgjithshme, për më shumë infektolog, për shembul në Gjakov, në Pej, po thuj se jemi me një infektolog, ose kryesisht janë këto drejtime, anesteziologët, mjekët e emergjensës, infektologët edhe pulmologët pashtu, pra janë disa kuadrë, disa fushat të cilat ne i kemi identifikuar dhe Ministri Shëndetësisë, Ministri aktual, ka treguar nga dëshmëri dhe vullnet që edhe për kundër që vitet e fundit janë ndonjë numër i madhë specializimeve të ketë në një të ardhme jo shumë të largët edhe një mundësi për të marrë specializime në këto kuadra deficitare. Është e di që pritjet e qytetarëve dhe të juja janë që të ecet më shpejt, por duhet ta kuptojmë që një specialist nuk mund të bëhet as për një vit, as për dy vite, pra duhet të kalojnë minimum 5-6 vite që të krijohet një specialist dhe mendoj që të në të ardhmen duhet të kemi shumë kujdes në identifikimin objektiv të nevojave reale të institucioneve tona për këto kuadra deficitare. Kjo sa i përket mjekëve, jemi shumë keq për sa i përket stafit të mesëm ose infermierorë, përfshin infermierët e përgjithshëm, mamit, laborantët, pse po larguhen, po duke që është një themi kështu dëshirë më e madhe e këtyre profesionistëve për të larguar nga Kosova, por do të kemi parasysh edhe një fakt që po thuaj se me vite të tëra ne punsojmë infermierë të ri vetëm ata që dalin në pension, por nuk kemi nevojë të rrisim numrin total. Janë ndërtuar me qindra, mira, themi kështu hapësira spitalore, metra katror, ose spitalet të tëra, ndërkohë që ne vazhdojmë të ofrojmë shërbime me numrin e njëjtë që kemi ofruar edhe para se me pas këto shërbime. Shembulli më i mirë është tash për shembull e kemi javën e kaluar, tash bën 2 javë që kemi funksionalizuar spitalin e ri pediatrik të kirurgjisë pediatrike, donacion nga Emiratet Arabe, një spital modern me pajisje nga më të mirat të teknologjisë së fundit, me ndikon 12.000 metra katror, por e kemi funksionalizuar me kuadrin që kemi pas dispozicion. Se, pra, nuk po ka kuadra, apo nuk po... Jo, ju i dini këto kufizime të cilat janë në aspekt të numrit të përgjithshëm, ne kemi biseduar me Ministrin e Shëndetësisë dhe besojmë shumë shpejt do të kemi përkrajnë edhe të Ministrisë e Financave, po edhe të qeverisë që besojmë që do të na lejohet që të marrim numër të mjaftueshëm në mënyrë që të kemi sidomos kuadrat të infermierëve me një normë ose standard për të ofruar shërbime sa më të mira jo vetëm në këtë spital, por edhe në spitalet dhe në klinikat e tjera. Çka po ndodh me mungesën e barnave në onkologji në dy periudha nga një muaj në fund të vitit 2021 dhe para disa javësh? Unë më mirë kisha me thonë çka ka ndodhur që u përmirësua furnizimi me bana në onkologji dhe në sistemin shëndetësor dhe për këtë them me kompetencë dhe përgjegjësi të plotë. Jo vetëm në onkologji, por në të gjitha spitalet dhe në klinikat e Kukës, në çdo analizë që mund të bëhet edhe në mënyrë të pavarur, por edhe nga raportet zyrtare të banatorës sonë dhe të drejtorëve të klinikave, furnizimi me bana dhe material shpenzues ka qenë gjatë vitit 2021 në furnizimet më stabile dhe më të qëndrushme, edhe përsa i përket sasisë, edhe përsa i përket
teme kështu kohë zgjatjes apo i shtrirë në për muaj gjatë vitit 2029. Nuk e kemi thonë asnjëherë dhe përsëris që mund të ketë mungesa të her pas hershme në periudat të caktuara kohore, por në pjesën më të madhe të vitit, furnizimi me barna mund të them lirisht që ka hyrë në atë trendin pozitiv dhe në krijimin e instabiliteti. Dhe kjo, për të argumentuar këtë, mund të numëroj argumentet të cilat kanë quar në këtë përmirësim. Gjatë vitit 2021 kemi pas me rishikim të buxhetit 8 milion euro më shumë, ndërkohë që në fund të vitit, duke parë që na paraqiten mungesa të tilla, kemi pas përkrojen nga Ministria e Financave me 2.5 dhe me 3.2 milion euro edhe njëherë, dhe kjo ka stabilizuar te mase furnizimin e bona. Në fillim të vitit 2022 janë paraqitur disa mungesa, disa javore, derisa janë bërë alokimet e buxhetit në përorganizata buxhetore, por më njëherë kemi reaguar në mënyrë të shpejtë dhe tani kemi furnizimin shumë stabil. Sa i përket edhe disa mungesave që nuk dua t'i minimizoj, por ka mungesa të herpashershme në disa barna të cilat nuk janë, nëse mund themi, ashtu jetë shpëtuse ose të domosdoshme, janë barna, i themi, një suplementare, vitamina dhe të tjera, të cilat qoftë për shkak që vlera tyre e vogël nuk ofertojnë kompani, ose për shkak të çrregullimeve që kanë ndodhur dy vitet e fundit në lëvizjen e njerëzve të mallrave në për Evropë dhe vendet e tjera, mund të ketë vonesa edhe mos interesim të kompanive për të ofertuar për këto bona, ku sasia tyre në vlerë financiare nuk është, nëse mund të themi ashtu, tërhese për kompanitë për të ofertuar, por bona të cilat janë të shtrejta, ato të cilat janë të domosdoshme për pacientët, janë në dispozicion. Në këto raste ne kemi bërë prioritizim, për shembull emergjencën, ginekologjinë, pediatrinë, shërbimet e kujdesit intenziv, sallat kirurgjike, onkologjinë. Që jep vetëm disa shifra, nga 30 milion euro sa i kemi në dispozicion për bona esenciale, dikon rreth 20-25%, 12-13 milion euro shkojnë dhe shpenzohen ekskluzivisht për smundjet maligne ose pra me kancer. Pra kemi një shpenzim, kemi një rritje fatkeqësisht të smundjeve malinje në Kosovë viteve të fundit, dhe kjo rrit kërkesat edhe nevojat për shtim të buxhetit dhe për blerje edhe në sasi më të mëdha të këtyre bonave. Dhe vitin e kaluar, përveç këtë mbështetje që kemi pas një bashkëpunim mjaft të mirë me donatorët, kemi pas sasi të konsiderueshme edhe të bonave për është materialeve tjera donacion, dhe në të njëjtën kohë kemi forcuar dhe mekanizmat kontrollues. Për shembull, në vend që ta kontrollojmë dhe monitorojmë stokun farmaceutik çdo 3 muaj, ne kemi bërë këtë çdo muaj dhe kemi intervenuar më një herë, kohën më të mundshme optimale që kemi pas për të zëvendësuar mungesat eventuale. Gjatyre kontrola, keni vërejt që mungon jodi në kreqe kukën? Po, jodi ka munguar për një arsye që edhe pse ka kontratë shëse kukëja, operatorët kanë vështirësi me sjell jodin, qoftë për shkak të këtyre çrregullimeve që kanë ndodhur, qoftë për shkak të pamundësisë me furnizuar në sasi çfarë kemi nevojë dhe çfarë shpenzojmë. Pra shikoni, tash është rrit numri edhe operacione shërbimeve. On kur ishëm te listat e pritjes për jap disa dhëna të cilat i kemi marrën gjatë javës së fundit, për shembull në kirurgjinë vaskulare janë bërë, sepse pritjet atë janë për venat varikoze kryesisht, vetëm gjatë 3 muajve të parë janë realizuar 102 operacione në vena. Ndërkohë që gjatë vitit 2018 tër vitin ka pas 160 operacione tilla, në 2019 213. 2021 ka pas 222, pra madje më shumë se në kohën para pandemisë. Ndërkohë që nëse shkohet me këtë trend, deri në fund vitit mund të shkojnë minimum deri në 400 operacione të tilla. Nuk po e themi këtë as për mburrje, as për prekosje, vetëm po duam të japim shifrat reale dhe të sigurojmë qytetarët që nuk ka zvarritje, nuk ka zgjatje të tyre listave, madje ka një mobilizim shumë më të madh, më të përgjithshëm për të adresuar dhe për të zbutur këto lista të pritjes. Njëjtë është për shembull në klinikën e oftalmologjisë, po ja vetëm një shembull, që në vitin 2018 edhe 2019 numri pacientëve që janë referuar jashtë Kosovës për trajtim nga kjo klinikë, në secilin vit ka arrit vlerën prafërsisht 2 milion euro, ose rreth 500 pacientë çdo vit. 2021 janë referuar më pak se 2 milion euro, 430.000 euro ose 100 pacientë. Pra shikoni, ka madje edhe reduktim të këtyre, themi, shërbimeve që është dashur të shkojnë jashtë, dhe kjo është bërë
Po them edhe një herë, vetëm fal punës ekipore që kemi arritë të ndërtojmë në shumicën e klinikave dhe me ekipin administratës që ndodhet në SHS Kukë. Doktor, unë falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit juve për mundësinë punëbar. Faleminderit juve.